U duki prerë dhe i vendosur për të mos bërë më asnjë lëshim. Kryeministri i vendit Edi Rama i pati disa fjalë për Ligën Profesioniste të Futbollit dhe bojkotit të sezonit nga ana e saj, madje duke bërë dhe një diversion ndaj presidentëve. Gjuha e forcës, e bojkotit, e shantazhit me mua nuk funksionon. Nuk e kuptoj dot arsyen pse këtyre u duhet bojkoti nëse nuk bëjnë një kalkulim që janë më rehat me bojkot. Po mbase e kanë më rehat që ata bëjnë bojkot, i japin atyre futbollistëve një minimum real, mbase jo, nuk e di, nuk kanë taksiratet, nuk kanë shpenzime të tjera dhe ndërkohë bëjnë luftë me qeverinë. I natin më të madhe Rama e kishte më kërkesën për heqjen e tatimit me 10 vjet për futbollistët. Që të na kërkojnë 10 vjet pa taksa futbollistët, kjo nuk funksionon. Jemi dakord që për një periudhë starti pa taksa, për të formalizuar pagat, paguën futbollistët 230.000 lekë si pastruse. Ne po bëjmë 300.000 lekë minimumin edhe për pastruset, këta deklarojnë nga 230.000 lekë pagë. Dhe marrin shumë më tepër. Që të mos bëjmë spekulime këtu, po marrin shumë më tepër, marrin mijëra euro. Ja edhe përgjigja për kërkesën kryesore, ligjin e sponsorizimit që tjetë si e i Kosovës. Këto historit me modele nga këte e andej, është mirë që të mos në i tregojnë më se i tregojnë keqë. I kemi parë modelet, e dim shumë mirë se si janë zhvilluar vëndën ndryshme, se si kanë bërë vëndën ndryshme, por në sa vjetë ka shtetë shqiptarë, mblidhini të gjitha bashk dhe për futbollin radhëpar nuk është bërë sa që është bërë në këto vite. Rama theksoj se bashkit nuk do t'japin më financime për futbollin profesionist. Mbështetjet e bashkive, direkte, për klubet profesioniste, të kalojnë në mbështetje për të tjerët, për sportin, për fëmijët, dakor, për fëmijët që luajnë futboll, dakor, ka gjë që mund të bëjmë për fëmijët, për akademitë, për gjithçka që ka të bëjë me fëmijët, jemi okay, s'ka problem. Kryeministri vlerësoi se kanë ulur në 6% të VSH-n për infrastrukturën sportive dhe se qeveria është gati të diskutojë për këtë pikë.